popullin e Kosovës të falenderoj mbështetësit ndërkombëtar, SHBA dhe gjitha shtetet e tjera aleate në këtë ditë të rëndësishme definitivisht të zyrtarizimit të ushtrisë e Kosovës me nënshkrimin apo dekretimin e ligjit numër 06-L-122 për Ministrinë e Mbrojtjes, së miratuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës me datë 14-2-2018 dhe i pranuar nga zyra e Presidentit të Republikës së Kosovës